Gjykata themelore e Feriza i Departamenti për Krime të Rënda ka shpallur sot akt gjykim dënues ndaj të pandehurit M.S., i cili sipas akt akuzës së prokurorisë themelore të Ferizajt akuzohet se ka kryer veprën penale grabitje nga neni 317 paragrafi 1 i Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Kryetari i trupit gjykues Sahit Krasniqi pas mbajtjes së shqyrtimit gjyqësor fillestar pranimit fajësisë nga i pandehuri për veprën penale me të cilën ngarkon akuza të pandehurin M.S. e ka gjykuar me dënim burgimi në kohëzgjatje prej 2 vitesh dhe dënim me gjob në shumë prej 500 eurosh. I pandehuri akuzohet se me 12 maj të vitit 2019 në Ferizaj së bashku me të miturën DS me përdorim të forcës dhe kanosjes serioze, duke e sulmuar jetën dhe trupin e të dëmtuarës SH me qëllim të përvetësimit të pasurisë së luajtshme, që vetes të sjellin përfitim pasuror, fillimisht i pandehuri e ka kapur me duar për fytyt të dëmtuarën duke ia marrë me forcë telefonin, ndërsa e mitura D ja kishte marrë çantën nga krahu. Kundër këtij akt gjykimi palët kanë të drejtë ankese në afat prej 15 ditëve nga dita e pranimit të akt gjykimit në formë të shkruar. Ankesa i drejtohet gjykatës së apelit në Prishtinë përmes gjykatës themelore të Ferizajt.